Vllaznia në basketbol për meshkuj pason dhe humbjen e tretë në kampionat, por kjo së premtes në kampë basket ndjek më shumë nga të gjitha sepse kundërshtari është rivali i tyre kryesor. Kuqe Blut me probleme të shumta të këtij sezoni kanë patur dhe mungesën e ndojës së dëmtuar, megjithatë janë munduar të rivalizojnë deri në fundit të barabartë. Në periudhën e katërt kanë rënë në studi disa veprime të diskutueshme të arbitrave, që u kundërshtuan nga stafi i Vllaznisë basketbollistëve saj. Megjithatë, asgjë nuk ndryshoi dhe në fund Kamza ka fituar me rezultatin 75-70 për 3-1 ekipin Shkodran Fatjon Taraboshi. Përveç gabimeve të vetë ekipit të tij, fajson dhe arbitrat për këtë humbje. Zgjidhen edhe prej arbitrave. Kjo është mësimi kanë të hi me lut me spat në dorë. Mos më kujtoj një lojtar juani me depërtu ose një lojtar juani më ushti po shkoshit i frin për bylat si më kanë, nuk e di, asun nuk e di, jam këtë çu, atin jam këtë i stresum. Gabimet janë edhe tonët, normalisht, po na të merrna me lojën. Na arbitrat e dim. Tan jetën. Ne kemi ditë gjithmonë, çu se kanë filluar në basketbollin, arbitrat e kanë pas gjithmonë e kanë pas kështu. Albitat kanë kënë gjithë mund punëra Vllaznisë së Shkodrës. Kështu nuk e kuptoj se si mund të zgjidhet kjo punë. Kanë ndeshje në Udote. Udote kanë ndeshje me Kamzin në rrishim vend 5. Po, vazhdojmë, kombinati është i gjatë, nuk i dihet. Ma më si mund të shoh. Me humbjen e pesuar në Kamza Basket, Vllaznia pozicionohet në vendin e 6 të renditjes në grupin A, një vend që është automatikisht një kategori më poshtë, por kampionati sapo ka filluar, edhe në fund shumë gjëra mund të ndryshojnë.